Ekipi i promovuar në Super League këtë edicion, Lepenci tashmë ka nisur ta humbë entuziazmin e fillimit të sezonit dhe të përballet me vështërsitë dhe realitetin e rangut të lehtë. Klubi nga Kaçaniku në xhiron 9 ishte një koçeri 389 dhe priste që pikërisht ndaj Mitrovicasve të shënonte fitoren e parë në Super League në terrenin e vet. Pjesa e parë e takimit u përshkrua me iniciativën e Lepencit, që krijoi disa raste të mira shënimi, por nuk arriti të realizonte dhe në këtë mënyrë ky 45 minutësh u mbyll pa gola. Ekipi Vendas, se tani drejtohet nga Arsim Abazi, vazhdoi ta kërkonte golin e hapësirës edhe në pjesën e dytë dhe arriti që vetëm 8 minuta brenda kësaj periudhe të lojës, përkatësisht në minutën e 53, të shënonte nëpërmjet Belës dhe të kalonte në hapësirë minimale. Lepenci këtë hapësirë ja doli që më shumë mund ta ruaj deri në fund të kohës së rregullt të takimit, por në minutën e 4 të kohës shtesë për 389 u akordua penalti. Ky vendim i gjyqtarit Artan Hoxhaj u kontestua shumë nga futbollistët dhe publiku Vendas. Mirë po kjo nuk i pengoj fare Ibrahim Pecit që të shënonte nga pika e bardh dhe të barazon të rezultatin në 1-1, rezultat me të cilin edhe unë bëll takimi. Pas përfundimit të takimit, disa tifoz të papërgjeshëm të nduan të sulmojnë gjyqtarin kryesor Artan Hoxhaj, e më pas edhe të pengojnë punën e gjiruesit të radio televizionit 21, Vllaznim Jakupit. Megjithatë, ne besojmë dhe shpresojmë se ata që tentuan ta pengojnë punën tonë ishin vetëm disa individë që nuk ja duan të mirën së pari vetë Lepencit e më pas as futbollit të Kosovës. Po ashtu jemi të bindur se individë të tillë në asnjë mënyrë nuk e përfaqësojnë klubin e Lepencit.